Mirë, shkojmë tani dhe marim të tjera informacione për vendimin e gjykatës së Tiranës për mos shregjistrimin e emrit të Lulzim Bashës nga kreu i Partisë Demokratike pas depozitimit kërkesës nga Gazmend Bardhi. Detaj dhe informacionet do të ne raportoj kolegu Sokol Dema nga redaksia. Për shtetje Sokol, atër ishte një kërkesë e Gazmend Bardhit që prej vitit 2023, në atë kohë nëse zgaboj, kura imblodhi një pjesë të këshillit kombëtar edhe online edhe fizikisht. Po në rëtil, në fakt bëhet fjalë për një proces gjyqësor i cili ka zgjatur për disa muaj në gjykatën civile të Tiranës dhe që sigurisht ka tashmë një vendim nga ana e kësaj të fundit. Ka qenë një kërkesë e Gazmend Bardhit bashkë me disa deputet të tjerë që kanë kërkuar pra në një farforme edhe që regjistrimin e Lulzim Bashës si kryetar të Partisë Demokratike, si që të figuron pra në dokumentat zyrtare. Tashmë si pas gjykatës, këshillë kombëtar i cili është ngritur pra dhe mbajtur në korrik të vitit 2023 nga ana e Gazmend Bardhit, për mes të cilit është kërkuar pra edhe në një farë forme heqja nga drejtimi kryesor i Partisë Demokratike të Lulzim Bashës, nuk legjitimohet dhe në këtë mënyrë Lulzim Basha pra do të qëndroj në detyrë si kryetari i Partisë Demokratike. Gjykata e civile e Tiranës për disa kohë me radhë e ka shtyrë pra procesin për një vendim përfundimtar nga ana e kësaj të fundit, duke padur parasysh se ishte në pritje edhe të një vendimi të gjykatës së lartë në lidhje me vendimin për vulën. Tashmë kur ka tashmë një vendim zyrtar nga ana e gjykatës së lartë që rikthen çështjen në apel, vendimi i dhënë pra nga ana e gjykatës së shkallës së parë u shty disa ditë më parë me pretendimin për të patur të zbardhë vendimin të plot. Kur tashmë civilja dhe më konkretisht pra gjyqtari i kësaj çështje Gentian Marku kishte në dorë vendimin përfundimtar të gjykatës së lartë, dhajve një vendim duke mos njohur dhe duke mos legjitimuar pra kërkesën e Gazmend Bardhit dhe në tërsi kuvendin i cili i kërkoi pra që të bëjtë mundur heqen nga kryetari zyrtar të Partisë Demokratike të Lulzim Bashës. Tashmë sigurisht pritet që në vim të ketë ndoshta edhe një ankim në apel të kësaj çështje, por duhet parë se cila do të jetë edhe lëvizja e Gazmend Bardhit dhe antarëve të tjerë deputet të cilët bën fillimisht kërkesën për lëvizjen dhe heqjen pra si kryetar të Lulzim Bashës. Mirë, faleminderit Sokol.